Mirë se vini në të ardhmen. Rutina e përditshme është kushëlluese për ju. Juve jeni përqendruar në çështje të shëndetit, ose jeni përqendruar se si do të plotësoni nevojat tuaja emocionale. Ndoshta qeni juaj, ose një kafshë shtëpiake, është një burim i ngrohtësisë emocionale. Vetëlirësimi juaj është një element kryesor në jetën tuaj. Është se si juve, për shembull, do të shprehni vlerat tuaja, duke përfshirë edhe disa mësime se si ta vlerësoni më shumë veten tuaj. Ju jeni një mendimtar për gjatë kësaj periudhe dhe aftësitë tuaja për informacione dhe ide do të manifestohen. Ju gjithashtu jeni bërë kurioz duke kërkuar vazhdimisht informacione për botën, për rreth jush, se si funksionojnë gjërat, se si të keni më shumë dituri. Ju keni një dashuri braktisni fizikën dhe të kërkoni në të panjohurën dhe mund të jeni duke ndjekur një të ardhme të bukur dhe po humpni momentin për të arritur gjërat kënaqësi të momentit në të tashmen. Ju mësoni të vlerësoni bukurinë e botës si një reflektim i vetes. Ju pëlqejnë këto gjërat artistike dhe çdo gjë e bukur për rreth jush, përpiqeni të krijoni. Keni një nxitje për të bërë rolin e udhëheqësit të grupit dhe mund të dëshironi që ta impononi vullnetin tuaj edhe personave për rreth jush. Marrëdhëniet janë theksuar gjatë kësaj periudhe, veçanërisht marrëdhëniet personale. Këto mund të jenë edhe marrëdhëniet të biznesit, mund të jetë që pala tjetër është pak po bën disa veprime negative dhe ju përpiqeni që ta anashkaloni, por po ju detyrojnë që të bëni ndonjë veprim. Tani për tani ju keni besim për të bërë ndryshime të nevojshme dhe ka shumë të ngjarë të shijoni përfitime përmes partneriteteve dhe aftësive tuaja për të formuar një marrëdhënie pozitive që rezulton e suksesshme. Nëse nuk e keni bërë akoma këtë marrëdhënie biznesi ose marrëdhënie të punës, ju mund të takoni dikë që ka një efekt pozitiv në jetën tuaj. Ndërmarrjet e përbashkëta dhe investimet janë të theksuara për gjatë muajit korrik. Mund të jetë që të formoni një partneritet të biznesit, të merrni përsipër një angazhim financiar me partnerin tuaj, dhe mund të jenë rezultat pozitive në fakt. Jeni duke pyetur veten si është jeta, çfarë është vdekja? Është gjithashtu një problem, keni shumë pyetje për gjatë kësaj kohe ose ndoshta juve do të jeni duke kujtuar një person të dashur i cili është larguar nga jeta. Do të rrethoheni me njerëz të pazakontë, të çuditshëm, të mrekullueshëm dhe do të ndjeni nxitjen për t'u shoqëruar, gjë që nuk e keni bërë më parë. Kjo do të nënkuptoj bashkimin e grupeve, veçanërisht grupeve që kanë një shkak ose thjesht takohen sepse janë miq të vërtetë. Kjo mund të jetë një kohë konfuze ndoshta në jetën tuaj, për shkak se besimi juaj tronditet dhe në të kaluarën mund të keni mbajtur fort ambicie të caktuara në lidhje me karrierën, por tani ato do të duken të kota. Mund të jetë që keni arritur kulmin e jetës profesionale dhe statusin shoqëror dhe tani nuk jeni më të joshur nga kjo pozitë. Madje mund të ndiheni të tunduar, ndonjëherë doni të hiqni dorë nga gjithçka. Në disa raste do ta gjeni veten që jeta juaj profesionale fillon të reflektoj një temë shoqërore, artistike gjatë kësaj kohë, pra tema do të ndryshoj. Keni një dëshirë të fuqishme për të krijuar gjëra artistike dhe për të formuar mirëqenie. Do të keni begati për gjatë kësaj periudhe, do të ndryshojnë shumë gjëra. Tani keni mundësi për të sjellë një dimension të ri shpirtëror në karrierën tuaj. Dhe rruga për tek ky dimension nuk është patjetër e lehtë, por është shpërblyese. Gjithë mundin tuaj do të shpërbleheni në fund. Mund të jetë që juve do të ndryshoni vendin e punës, ose do të ndryshoni mendimin për gjërat që keni bërë në të shkuarën dhe tashmë si do t'i tjetërsoni dhe do t'i bëni ndryshva. Cila do qoftë rrethana, ju do të shkoni përsëri
në një dimension shpirtëror në rrugën tuaj të jetës, i cili do të jetë i vlefshëm. Jeni të përkushtuar për vlerat tuaja, gjithashtu jeni në gjendje të përqendroheni në sigurim dhe rehati monetare, fizike për veten tuaj dhe njerëzit që janë rreth jush. Dhe do të jeni këngulës në krijimin e pasurive ose parave të mjaftueshme, do të keni bollik për këtë kohë. Ju keni mençuri në mënyrën se si njerëzit lidhen me njëri tjetrin dhe do jeni një këshillues shumë i mirë. Ju nuk do të keni vështirësi duke shprehur mendimet tuaja me njerëzit që ju rrethojnë. Është një kohë e mrekullueshme, është një kohë që ju do të mësoni shumë për veten, do të mësoni shumë mbi çështje të materiale dhe si do t'i shndërroni ato dhe se si duhet që kjo të bashkohet me unitetin shpirtëror për të realizuar mirëqenia. Juve do të jeni në kërkim për të parë veten si një pjesë e një të rësie të madhe, pra do të thoni që unë jam një pjesë e kësaj bote, jo duke menduar vetëm për veten. Dhe kjo është një kohë se si juve do të zotëroni aftësitë për të parë bukuri, për të krijuar harmoni, për të bërë paqëdhënësin në marrëdhënie me të tjerët. Unë ju uroj sukses, a unë do të kthehem përsëri, do të tregoj ngjarje interesante, deri atëherë të keni shumë fat.